kafshatë që s'ka për ti e të ashtë vlla mjerimi. Kafshatë që të mbetë në fëtë, a dhe të trishtimi, ku ishen sytë, ftyrat e zbeta, sytë e shifta, që të shikojnë si hije, a dhe ku ishte një të mpita, a dhe që ashtu shtrime në vatë e mesin, në kreti e dhe në mërë. Derisa të vdesin. Mjerimi ka u fullën e vetë shëmtume, është të ndërëqme, e keqe, e turpshme, bodin që e ka, sy që e shprejnë, buzë që këtë në mund të fshirë. Janë mi të padije, se mi të përkuzje, me të nga të krishta, edhe të përqarë të vje, në mi të cilin hongë i dorë, një qeni pa më shirë shumë e parë, shepullurë, që të mori pa më shumë. E mjerimi së fa, për ka vetëm zhejnë, zhejnë e fundë e mojë, që a mujtë e një shpresit shky, e të këtu me dollë në mesme. Mjerimi, në gjithësën e sytë i këtëtin e drive, për si floka me në me qirimin, në të avam të fimu me për të mërin monga, ku hje njerë si shdrive në dërmurët të donga, ku fosh një asu me qonë një shpirë t'i keqë, të ndu gjithës të në nëzve të zonë, e kjo prapë shta zonë, e ma duhet zonë e treqë, ma duhet frujtën e vetë, e ma duhet borë në ronë. E fosh një asaj nuk qesh, por vetëm lëngojnë. He ama se dojnë, por vetëm malkojnë. Vosa i të shtu shumë është djetë i skombit, ku fosh në rukun dhe lëtë të fshonë. Mjerimi e ritmi një e shtive të nota, ku nuk më rritë zonë i lypsit, ku nuk mund të vishë që të dhja zëpnive, ku bashkë me zoja flej në shtrejtët e lëmis. Mjerimi, pjekës mi para se përnojë, do të atësoj ti i grushti që i kërstuan, ati i grushti që në gjumë e shtërnojë për flyti, për fillon të lati dhe e tëve, prej une, dhe hien e fëmi se blëm hien e tjekës. Një stëri e moqme, dhe në busqeshjes. E mjerimi